Ka la po. E kam një pyetje dhe një dhuratë. Hajde më reodiem. Temën ata jap, se taman tema për plisa. Oh. Oh, taman tem për plisa, sot kemi plisa këto. Oh. Cila tradit shqiptare ju pëlqen mas shumë? Tradita shqiptare? Mhm. Që ta me pas? Si cilë me pas? Jo pse është shaj e kombit, ama kjo është simbol. Ku shkon në cilin do shtet përëndimit, si tjesht me plisë barë dhe din që ishë shqiptar. A me këta, kjo është tradicional. Fakt! Qa me thonë tjetër? Apo shqitë në plisat tjetër? Bash për sot, bash e kështu, po... Një fardore, apet mirë, me vereqe, mira, nuk bon më aku. Faleminderit shumë, unë për ty po ta jap një dhuratë për Prince Kafes. Edhe kalofshi mirë. Suksese në punë. Këtë plisat shiten. Plum goja, suksese në punë edhe juve. Faleminderit shumë.